faleminderit si fillim. Mirë, faleminderit. Faleminderit. Po ti ku kshe mirë. O, faleminderit shumë. Çysh jetë e kalu? Vallai ku çysh? Sa? Po rroga s'ka ku të s'ka, çe ju men kolic, po më nuk kërkosh çe. Lexo pak në Google. Hajde, faleminderit. Started as an East Coast vibe, now I'm going worldwide, we got this shit going crazy. I used to take the Mazda for a drive, now I'm on the 405 like it's free, okay. We're really sick of standing outside, had to push them all aside, it's what you get for trying to play me. I bet they make a movie when I die, just to... Oh, Gita, I'm a Zot, I'm a Zot. What's your name, Gita, you're a Zot? Amen. Amen, Allah. Për çka e lutën e Zotit zakonisht? Për shëndet. Për shëndet. Si ta ki shëndetin i kitë gjitha. Lutën e gjdo herë kështu? Gjdo herë. Ne Zotit i lutëm për në evan gjitha të mirat. Për kodit? Edhe me pas jetë shëndetëshëm, armërit shëndetëshëm për gjitha të mirat. Mos më kon rancë, mos më kon traktor, mos më kon shpion, me desh nonën, babën, kuqin, vllain, këta do të më respektojnë. Për çka i luteni Zotit zakonisht? Zotit jetë të natë mirë, me pas shëndetin, me pas lumturinë të natë. I lutë në Zotit veç më konën shnash, edhe me pas shnetin, se për tjetër, këtë dënjas për të viki kërë gjahit. Po plakëshe, kur po plakëshe, mas... Ama unë po mundon hala me najtën i ri, pas... I ri, i ri të koke. I ri, po, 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 që që gjallë pës më dje. Po, po, që... E, që ta, ishala veç në jetë në jebë zote dherin të kiki në fundit. Apo lodhësh? Ada i ka pak. Ka pak, miro. Punoni si? Po, punojmë ka pak qashtu. Sa peridore, se s'kish ka më po. A pja dilni me këtë punë, hiq? Vallaj, me këto sundel, sundel. E që sa punoni? Po ka një 30 vjetë. 30 vjetë me të njëjtën punë? 30 vjetë me këto. I bani vetëm ju familjen? Po, po. Mos më konë kisa ne kja petë vallaj zorosht. Zorosht. Po thua që nga kjo punë e mbani familjen, po nuk është shumë fitim prurë, se që shja del ti? Po su ndel me këto, se duhet me pas me hongër, dru duhet me pas, së mi janë shkollë, su ndel. E kam një pytje, për çka i luteni Zotit zakonisht? Na pe lutmi veç mu konë mirë, rahat për kejtë, qytetarë. Me ka përci mirë, me pas gjinja, me hongër, me pi, ajo është. Qysh jetë e kalu? Vëllaj, ku qysh? Se? Pa rroga s'ka, ku që s'ka, që ju me në kolicë, s'po më një më kërkosh, që. Një penzion e marë 100 euro, ku që t'jitër? Që me po më 100 euro? Qka keni punu? Kila punu në gjithë përmet Gjilanit. Te milli atje, te buka. E veje jo mbetë, sa katë, i kumë bërë kontë operacion edhe që. 100 euro i marë penzion. Qa me bëmë një qinë? Kini mbitë si pasoj e punës? Po, e punës, po. Ama dimë sociale më kanë dhonë njerë, se këmë mund vjetë halë. Gjitë motorën më kanë profesu e dhije, qështë. Qa ki me bëmë? Qështë pja deltësh? Po, qa këmë me bëmë, motërë. Po do të kapa, kapa, qështë do. Edhe hajtë. Po më një mojnë gjinë, qështë do kapa. Pyqe e mësot që përja u drejtoj qytetarve është për çfarë i luteni Zotit zakonisht? Na i lutemi Zotit në e dhonë mundësin për këtë trupin e për këtë shnetin e për këtë familjen e për këtë... Me morë një pytje, okej. Dy i ku marë. Jo, vetë një. Kërka. Për çka i lutemi Zotit zakonisht? Për çka i lutemi Zotit zakonisht, a? I lutemi veç për me pas shëndetin dhe harmoni në familje. Cila është lutja që e bënin ndaj Zotit zakonisht? A, lutja? Ma tepi lutem shnetën të kemi. O Zotan, ruma shnetën. E tjerat, pasaj vir me radhë. Nuk e lëshkur, po e falenderoj gjithni për të mirat që nga ka dhonë, për kombin që e kem, ma i miri, ma fisni këmë botë. Edhe mu mi ka dhonë gjitha.
kam 71 vjet. Nëse kisha rilind edhe një herë nuk kisha ndryshu asgjë. Do thotë do të ishe po i njëjti. Do të njëjtën jetë kisha zgjedhur. Jam bosh tërgjësh, pam mi, pam mesa. Jam po diçka fantastike. Edhe dukeni shumë i ri. Po na? Dukeni shumë i ri, ani pse jesh tërgjysh? Jam vital, po nuk jam bash, no, shosh. Faleminderit shumë. Po, shmujat e Zotnive. Qëllat janë shmuja e Zotnive? A, ja, s'po di, valla une. Ja, beti, edhe tensioni ngritur. Pse Zotnive? Pse Zotnive?